Horoskopi ditor 8 janar 2024 Parashikimi astrologjik i yjeve Dashi, mos keni frikë të theksoni aftësitë veçanërisht në lidhje me karrierën tuaj. Dikush që ka lidhje me një kompani breslënëse mund që të krijoj mundësim për një intervistë pune. Një antar i shquar i komunitetit mund të bëjë një rekomandim. Demi, vullneti për të dëgjuar ju bën një figurë shumë popullore, dikush që ndihet i sigurt duke besuar te ju sekretet më të thella do të zhvillojë një pëlqim të madh ndaj jush. Nëse jeni vetëm, ky mund të jetë fillimi i një romance të pasionuar. Binjakët, të jesh shërbëtori të tjerëve ju jep një ndjenjë të mirë. Nëse shoku juaj më i mirë apo partneri romantik është i mbi ngarkuar, ofroni për të marrë disa nga punët e tyre në kontroll. Bërja e pazarit, larja e rrobave ose angazhimi me përmbushjen e disa dokumentacioneve do t'i japi gjysmës tjetër një ndryshim të mirëpritur. Gafordhja. Të jesh me një partner i cili gjithmonë është i gatshëm të rritet dhe të ndryshoj është e rëndësishme. Megjithse ju doni një marrëdhënie të sigurt, nuk është as pak realiste të vendosni kushtet e një romance me një gur. Luani, për ju të dashur Luan, thuhet se krijimi i reatist për të tjerët, ju jep një lumturi të për të madhe. Ti e di shumë mirë se çfarë duhet të thuash dhe të bësh për t'i vënë të tjerët në një lehtësi. Nëse jeni të mërzitur me punën tuaj të tanishme, mendoni të filloni një biznes nga shtëpia, do të ishte zgjidhja më e duhur. Virgjëresha. Të mësuarit e të dashurit për të bërë diçka të vetëdijshme do t'i forcojë disa marrëdhënie. Ju jeni një person shumë i aftë i cili shpesh tundohet të bëjë të gjithë punën vetë. Kjo thjesht ju kurson kohë dhe eliminon mundësinë për gabime. Të paktën nëse bën gabime, do t'i bësh ti vetë. Peshorja. Për këtë ditë, parashikohet se ka një mundësi për të bërë para duke bërë një punë që doni. Ju jeni të bekuar me një potencial të madh kreativ dhe aftësi diplomatike. Të dyja këto dhurata do të të shmohen shumë nga një kompani e respektuar. Pasi të zini një pozicion në një organizatë prestigjioze, mund të jetë mundur të punoni shumë mirë nga shtëpia. Akrepi. Ndjekja e një kursi të avancuar do t'ju sjellë kënaqësi të jashtëzakonshme. Do të gëzoni duke studiuar me një mësues të mirë. Nuk do të fitoni lavdërime gjatë seancave të para, e vetmja mënyrë për të fituar miratimin e këtij instruktori është puna e lodhshme. Shigjetari. Merrni zakonin e vendosjes së një përqindje të caktuar të ardhurave tuaja në një llogari kursimi. Ngadalë, por me siguri dhe hapa të mjaftueshme, do të jenë shumë të sigurta për të ndjekur dhe universitetin. Vendosja e fondeve për diçka është gjë e mirë. Bricjapi. Koha e shpenzimeve me miqtë është e mirë për vetë vlerësimin tuaj. Është e mrekullueshme të rrethohesh nga njerëz që duan pa kushte. Nuk duhet të shqetësoheni për keq kuptimet. Në të mirën e të gjithëve është për kënaqësinë tuaj dhe duhet kuptoni humorin dhe shakat. Nëse keni qenë të etur për të ndjekur një ëndër fëmijërie, do të jetë momenti i duhur për t'i besuar një shoku vizionar. Është koha për të menduar gjëra të mëdha. Ujori. Marrja e një roli të rëndësishëm në punë do të jetë dobishme. Në fund të ditës, kjo mund të të lodhë. Në krahu tjetër dhe një person shumë social si ju, mund të përfitojë nga qëndrimi vetëm për disa orë. Përfitimet do t'i mësoni vetëm ju. Merrni këtë mundësi për të dëgjuar me vëmendje intuitën tuaj breslënëse. Kjo do t'ju kërkojë që të merrni vendime që nuk përputhen me logjikën. Peshqit. Ndarja e njohurive të ekspertëve me studentët entuziast do t'jetë e këndshme. Është kënaqësi të kujtoni se sa të ngazëlluar ishin kur filluat këtë rrugë. Mos u befasoni kur të jeni të frymëzuar për të filluar një projekt që do t'ju lind si pasojë e kësaj bisede, më si mdhënje shumë të mirë.
Po kërkoni një punë, atëherë një qëndrim që përfshin arsimin, udhëtimin ose botimin vlen që të ndiqet. Ky mund të jetë momenti juaj.